përshëndetje shikues të ndërruar dhe mirë se vini në Kallëzoni më. Sot kemi me fol për dy probleme, bukur të mëdha edhe bukur interesante, të cilat na tregojnë që shteti jon ka probleme të mëdha në funksionimin e tij. Problemi i parë lidhet normalisht me vaksinën kundër virusit COVID-19 dhe bisedave të cilat kolega ime Jeta Gjara i ka zhvilluar me disa njerëz sportistë dhe njerëz të cilët e njohin fushën, e cilët kanë më na tregu në pjesën e dytë të këtij emisioni për mundësitë të cilat Kosova i ka hub në sigurimin e vaksinës kundër COVID-19. Po ashtu shikues të nderuar, në gjatë këtij emisioni kemi me fol për njërin prej problemeve të mëdha me të cilën është përballë Kosova tash e 3 vite. Fjala është për problemin e tabelave të veturave, një problem i cili nuk është problem emergjent, i cili nuk lidhet me pandeminë, mirë po që i ka shkaktu shumë probleme Republikës tonë të vogël. Kur themi probleme shikues të ndëruar, është fakti se ka shkaktu e para dame ekonomike për bugjetin e shtetit, e po ashtu dame ekonomike për bizneset cilat operojnë në Kosovë. Para 3 vite shikues të ndëruar, Kosova ka shfallë një tender për me u furnizu me tabela për vetura, kamion, motor, etj. Tender ky shikues të ndërruar, i cili në secilin shtet normal është tender i thjeshtë dhe nuk don shumë procedura, por shkak se është një element shumë i thjeshtë i funksionimit të shtetit. Para 13 vite shikues të ndërruar, kur jemi shpall shtet, kemi vendosur tabelat me pas me llogon e Republikës tonë, edhe hulumtimi i sotëm ka më na treguar se çysh po kemi problem me e vendos llogon e Republikës tonë në tabela për shkak se prodhues të tabelave janë duke u matë se sa duhet me qenë trashësia e milimetrave të lamarinës, se si duhet me qenë të shkrum numrat në tabela, ndërsa kemi vendosë që për disa muj tabelat e veturave të makinave të Kosovës me qenë tabela provuse, cilat janë të shtypura në letër edhe me cilat nuk mrinë askush me dalë jashta Republikës tonë. Kjo normalisht shikues të ndërruar ka pru dëmet mëdha për disa biznese të cilat merren me transportin e mallrave dhe transportin e udhëtarëve, ndërsa në anën tjetër hulumtimi që kemi me transmetuar sonte na tregon që kemi pas një tendencë që gjatë gjithë kohës një kompani me përfitu prej mungesës së tenderit për automjete, për shkak se janë dhënë dikun mbi 700.000 euro para, cilat janë shpenzuar për prodhimin e tabelave në tender emergjent që t'i ka dhënë Ministria e Punëve të Brendshme, për shkak se nuk kam rri me dhënë tenderin kryesor për prodhimin edhe furnizimin me tabela për gjitha makinat e Republikës të Kosovës. Normalisht, më të dëmtuar shikues të nderuar, si gjithmonë janë qytetarët e vendit, cilët fillimisht është dashur me pagu me tender emergjent për tabelat e tyre, e po ashtu bizneset të cilat për disa kohë kanë mbet pa tabela, për disa muaj me radhë kanë mbet pa i regjistruar makinat dhe mjetet e tyre transportuese. Jemi të shku me taku Gani Aliun, njënin për biznesmenve të Kosovës, i cili për disa muaj nuk kam rri me zhvillu veprimtarinë e tij të transportit mallrave, për shkak se kamionet e tij nuk kanë rri me dal prej Republikës të Kosovës, për shkak se nuk ka pas targa, nuk ka pas prodhim të tabelave me të cilat ai kishte rri me regjistru kamionet e tij edhe me nxjerr jashtë vendit. Pasi ta intervistojnë Ganiun, kemi me u kthy edhe me njek hap pas hapi se pse Kosova nuk ka pas për më shumë se 4 muaj tabela të sigurume, e po ashtu pse janë harxhuar mbi 700.000 euro në prodhimin e tabelave në tender emergjent, para këto të cilat kanë shkuar në kontën një kompanie e cila i ka marrë tenderet emergjent të Ministrisë së Punëve të Menaxhme. Kështu kena ngellë na pa punë, pa mujtë me dalë jashtë shteti, edhe kena orë deri te shumë komplikime, shumë humbje, shumë maltretime. Na pak boll kena pas me pandemi, thashtë këta e bënën edhe një pandemi tjetër. Ministria Transportit nga ka honë, nësë kemi kur gjatë mujtë bojmë rrë torgave se torgat i takujnë Ministrisë Punëve të Mrenshme. Ne detyruhemi thashtë ose ti qojmë punëtorë në shpe, ose likviduhemi si firma, diçka nuk është të ka shkon. Dika është dikujna pe i konvenon kjo situatë për me bo, për me kriju humbje. Ne nuk punojmë shtetet për rreth,
punojnë, vinë Kosovë, dalën, shkojnë, edhe ne vetëm i këqyrëm. Edhe i regjistrojmë humbjet sa s'muina ma me përbalohë kështu. Llogaritën, humbjet janë të mëdhaja, na si këna llogaritë se gjatë pandemisë, këna thonë që është pej Zotit e jo pej njerëzve. Edhe këna pajtu tonë se nuk u konë veç për neve, po u konë për këtë poplin, për këtë punëtur të konë aja. Ata është, kjo është pej dorës njeri, kjo është pej dorës të ronë që ka bo këta. Kjo është zdi që ka mendojnë këta. Kur kjo nuk mund me ditë, a ka torga, a ka letër njëftima, na kena dhe probleme dhe me letër njëftimat punëturve. Na dhe ma to kena posë problem. Kur një qeveritar nuk e ka ditë qëka i duhet, ose një ministrë nuk e dinë qëka i duhet një shteti, atëherë na qëka kena me pritë mane. O ti mos mësh me prodhu, mos mësh me prodhu, zdi qka na tabela, mujna me prodhu, sa ka kështu një maqinë për me prodhu tabela. Po shkojnë se tenderi dhe meret ljarë bonë problemet, jo këtu. Që të është problemi maj modi, për që datëna e jetë publik keq, as jetë publik keq, nuk i interesën kërkojna. Me logaritë veç në virë në tunë, ka nejtë tre kamiona, ka nejtë. Be mujtë dhe thurë, ka nejtë tre kamiona, pa mujtë me dollë kërkojnë. Par kumë, tre shofera ka nejtë shpit, do të mja paguar rrugat minimale, do të mja paguar. Se së një gjonë më, ka është edhe problem për vëzica. Ashtë shumë kuaronë për ta, edhe për ta kanë familja, dhe ata mojnë dikun, ata kanë obligime. Për me siguru tabela për të gjitha makina cilat kanë nevojnë Kosovë, Ministria Punëve të Mbrojtshme në vitin 2018 kishte shpallë një tender, shikues të nderuar, në cilën ju kërkonte kompanive me apliku me kriteret cilat i kishte vendosë Ministria. Normalisht 5 kompani shikues të nderuar në dosje tregohet se kanë apliku për këtë tender, mirë po Ministria kishte vendosë me anullu tenderin, për shkak se i kishte shpallë 5 kompani të papërgjegjshme, me arsyetimin se asnjëna prej tyre nuk i kishte plotësuar kriteret cilat i kishte vendosur ministria. Kriteret, shikues të nderuar, bën fjalë për trashësinë e tabelës, trashësinë e llamarinës, mallësinë e shkronjës e po ashtu mënyrën e vendosjes së llogos së Republikës së Kosovës në këto targa. Arsyeja pse ishte anulu ky tender, normalisht është shkruar në një vendim të gjatë të Ministrisë së Punëve të Mbrojtshme. Mirë po, ajo që është shumë e rëndësishme, shikues të nderuar, është që për këtë vendem ministria kishte pyetur edhe laboratorin e forenzikës, edhe laboratori kishte dhënë konstatim që kriteret nuk ishin plotësuar. Mirë po, normalisht kompanit ankohen organin shqyrtues prokurimit publik, edhe organi shqyrtues i prokurimit publik vendos sërish me e kthy në rivlerësim tenderin, edhe me obligu ministrin që me vazhdu me procedurat me këto kompani dhe me këto kriteret se qysh ishte apliku qysh në fillim. A mundesh me na tregu se qështë ke po arsyetimin e vendimit të OSHP-s për rikthem në rivlerësim? A vendimi i OSHP-s është shumë interesant. Do të thonë, kjo është njëri prej tenderve mjaft kompleks që hapet domethënë nga institucionet e Kosovës dhe kjo ka tregu domethënë të kaluamën kur institucionet e Kosovës kanë marrë pa targa dhe janë obliguar në shumë kontrata të emergjente për shkak të kompleksitetit të tenderit. Domethënë, nëse e shohum, nëse ja shpjegojmë qytetarëve furnizime, qka këna më furnizu nuk është kompleksi, është një tabele aluminit me një foli, me disa elementet siguris, mirë po institucionet e Kosovës e bojnë kompleks. Dhe Ministria e Punëve të Mbrojtshme ka vendosë që tenderit anullohet, përshkak se asnjë prej operatorve ekonomik nuk ka dorëzuar ofertë përgjegjshme, dhe kjo është bazu në një raport të forenzikës, e cila i ka marrë, dhe më thonë, targa që e ndërzu si, dhe më thonë, me rastin e ofertës. Mirë po, OSHP-ja është interesant, në arsyetimin e tyre, OSHP-ja e pranon faktin, përshkak se nuk mundet me i kontestu gjeturat që i ka bu forenzika, e pranon faktin që ka devijime, mirë po vendosë që tenderi më shku tutje, dhe me një arsyetim që është kogja interesant, e cila thëtë që këto devijime cilat janë targa të dorëzuar nga operatorët ekonomik, nuk e pengojnë komunikacionën dhe rrjedhimisht asyrin e njerit. Pra, ka shumë tender, ka shumë vendime të OSHP-s që janë marrë në të kalumën, cilën në një farë mënyrë nuk ka një vazhdimësi të një praktike që e vendos OSHP-ja. Për shembull, ka shumë tender të tjerë cilët janë anulu, për kundër që devijimet, sërish nuk e kam pengu asyrin e njerëvit, po supozojmë me ka qenë një tender për furnizim me veshmbathe për policinë e Kosovës, që devijimet nuk e kam pengu po supozojmë syrin e njerit, mirë po OSHP-ja ka vendosë me e këthy në revlerësim.
Njëjtë ka pas edhe tender të tjerë, pra, ka një standard të dyfishtë që përdoret në OSHP, kur njëherë një specifikacion i vendosën një tender thëtë që okej, ka devijim më mirë po mundet me vazhdu, dhe herën tjetër për kundër që ai specifikacion nuk e pengon zhvillimin e tenderit, thëtë jo du të mu anullu. Lumtimin tonë e vazhdojmë tutje shikues të ndëruar për me e kuptu se nga ardhen kriteret dhe kush vendosi për trashësin, mallësin, gjërësin e targave, u dasht me gjurmu edhe më tutje në letra. Mirë po në letra gjejmë shikues të ndëruar një detaj shumë interesant. 7 muaj, më si që ishte shpallë të nderi, dikujt në Ministrinë e Punëve të Brendshme i ka rënë mend që këto kritere mujnë edhe mos me konë në regull me ligjin e Kosovës. Arsyeja pse? Është një dokument që ne kemi sigurisht sigurisht të ndërruar, e cila na tregon se dikujt në Ministrinë e Punëve të Brendshme i ka rënë mend që kriteret, të cilat janë përcaktuar në këtë tender, janë kritere të Republikës Federale të Gjermanisë dhe janë kopju prej atij dhe është tentuar që ato kritere mos zbatuhen edhe në Kosovë. Për këtë arsye, Ministria e Punëve të Brendshme i kishte dërguar një letër KRPP-s, Komisionit Rregullativ të Prokurimit Publik, dhe prej tyre kishte kërku interpretim nëse lejohej që kriteret e Gjermanisë me u përdur edhe në Kosovë, edhe nëse kjo ishte e lejume me ligjin e konkurencës në Kosovë që kriteret Gjermane me u përdur në një tender në vendin tonë. Autoriteti kontraktues Ministria Punëve të Brendshme për aktivitetin e prokurimit, furnizim me targa për regjistrim të automjeteve. Njësia kërkuese ka hartuar specifikimet teknike sipas standardit DIN 74069 dhe tani kemi kuptuar që ky standard DIN është standard i shtetit gjerman, i cili i referohet edhe rregullores për regjistrimin e automjeteve në Gjermani dhe kjo rregullore është ekskluzivisht për targat e shtetit gjerman. Nga kjo që tani kemi kuptuar është se ky standard dhe kjo rregullore e shtetit gjerman ndallojnë në tolerancat e gjatësisë dhe gjerësisë së numrave dhe shkonjave të lejuara në dosjen e tenderit nga ana e autoritetit kontraktues Ministria e Punëve të Brendshme. Prandaj, kërkojmë nga ana juaj interpretim ligjor që ky specifikim teknik i bazuar në standardit DIN 74069 gjerman dhe rregullores për regjistrimin e automjeteve në Gjermani, a është diskriminues dhe a është në pajtim me NEN 20, specifikimet teknike të paraparë me rregullat dhe udhëzuesin operativ për prokurimin publik. Kjo letër me këtë përmbajtje shikues të ndërruar ka shku prej Ministrisë Punëve të Brendshme të Kosovës në Komision Rregullativ të Prokurimit Publik. Normalisht, pyetja kryesore e MPB-s ishte nëse kriteret e Gjermanisë bën më përdor në Kosovë, edhe përgjigja KRPP-s normalisht ishte që nuk bën kriteret e Gjermanisë më i përdor në Kosovë. Po shkojmë e taku Osman Vishajn, kryetarin e Komisionit Rregullativ të Prokurimit Publik, për me kuptu pse ata i kanë thonë Ministrisë që nuk bën më i zbatu këto kriterë në Kosovë. Në përputhje me NEN 28, KRPP ka dhënë një interpretim ku shpjegon se autoritetet kontraktuese duhet të shpjegojnë, duhet të vendosin, formulojnë specifikime teknike duke i referuar një standard të Kosovës që implementon një standard evropian. Një standard evropian, një miratim teknik evropian, një specifikim të përbashkët teknik, një standard ndërkombëtar, apo çfarë do referimi tjetër teknik të nxjerrë nga organet evropiane të standardizimit. Pra, në kërkesën ose në pyetjen e Ministrisë Punëve të Brendshme, ata janë thirrë një standard, kanë gabuar në herët e kaluara, e kanë vendosur një standard në një vend të caktuar, që kjo nuk është e lejuar me ligjin e prokurim, sepse është diskriminim dhe favorizim i operatorëve të vendeve të ndryshme. Çka jo ndihmon KRPP-ja OSHP-s në vendimet e tyre nëse veç lëshon një interpretim tillë? Jo, në shumë raste OSHP-ja nuk i merr parasysh, po në diskutimet që kemi pas, aty një vlerëson më së madhe. Punën i interpretimit e Komisionit Rregullat Prokurimit Publik, sepse edhe barën dhe përgjithsinë e gjuajnë një autoritet tjetër. Mund më fol vetëm në lehtësimin e punës, unë më thëmë me koptim plot fjallës, sepse ata dhe gjatë autoritet tjetër janë të obligum, thashtë edhe njëherë, interpretimin e KRPP-s të marën dhe të vendosin copy-paste në vendimet e tyre ose në procedurat që i kanë. Një proces kur zhakitet mi 2 vjetë, të na i thonë nuk i vjen era mirë dhe nuk o di shka mirë. Po nuk është mirë me lajt, me tabela, me letra njerëz, më shku me prit ka 200 vjet, është bo mirë që është nënshkru, po është kuat dikush me dhonë logari. Duhet me dhonë dikush për përgjësi, për vanesën, për kriterin, për gjosan, po dosh me gjyku se kush. Po është
këtë proces, ose vanesat, kur që mos pas kriterit diskriminuese, favorizuese, procedura, për vanesën, 2 vjeqare, dikush duhet me dhënë përgjësi. Se 2 vjetë nuk shkohet një procedurë të nderit. Në kohën sa anëshin letrat prej Ministrisë në KRPP për me përcaktu se cilë kriter duhet më zbatu a i Gjermanisa, a i Kosovës, në Kosovë vazhdojnë të tenderi emergjent që tabelat cilat përdoreshë në atë kohë me u marë prej kompanisë cila kiste fitu tenderin emergjent dhe vazhdojnë të me furnizu vendin. Normalisht diskutimi në mes asaj se cilat kriteret duhet më zbatu bartet në organin shqyrtus të prokurimit publik, pasi që kompanit ishin anku për anulimin e tenderit. Ky organ shikues të ndërruar vendos që në plotni me e injoru mendimin e KRPP-s dhe me e obligu Ministrinë e Punëve të Mbrëmshme që me i vazhdu procedurat e prokurimit edhe me nënshkru kontratën ashtu qysh e ka parapo vendimi i OSHP-s. Komisioni Rregullativ i Prokurimit Publik e ka lëshuar një interpretim cilin ka thonë që specifikat janë hartu du bazu me një regulore për regjistrimin automjeteve në Gjermani. Ndërsa në anën tjetër, OSHP-ja ka lëshu një urdhëres me cilën, do me thonë, nuk është përfil ky interpretimi KRPP-s. Që shë vlerëson një këto? Sërish, do me thonë, kjo përbolja në mes operatorve ekonomik, ministris, KRPP-s dhe përfshirja dhe institucionet tjera, tregën, do me thonë, që sa me dinakri është pregadit këtë tender, edhe qysh është pregadit njërë që mjë dhoni një operatorit të saktun ose një grupit të operatorve të saktun. Pra nuk është pregadit një tender ashtu qysh kërkon ligji, i cili duhet më vendos specifikacione sa ma të gjëra që mjë dhoni mundësi sa ma shumë operatorve ekonomik me apliku, si do mës kur morën parasysh që ka të bëj me targan. Do më nuk është diçka që është në një qështje sovërike, cëllën pa tjetër duhet me marrë për një produsë saktun, ose në një qështje të sigurisë, ashtu që ka të ndërët Ministria Mbrojtës, po është furnizim e targa, po nuk është diçka një të ndërë i shumë kompleks. Dhe ajo që kemi parë është që KRPP-ja ka po shumë e vonesë, se standarde caktuna janë të standarde gjermane dhe rrjedhimisht ka kërku që të ndërë i me manullu. Pra, po du mund ndonë një fillimisht këtu. KRPP-ja ka mision me e këqyrë se cilën njëftim që publikohet, do më njëftim për kontrat që publikohet nga institucionet publike, me e pa nëse ka kufizim të konkurencës. Pra, këtë detyrë që e ka bo KRPP-ja mas 7 muje që është hap të ndërë, është doshtë me e bo në fillim, dhe me parandalu një tender që hapet dhe i përshtatet një prodhuesve të caktuar ose operatorëve të caktuar. Pra këtë punë KRPP-ja dosh me vonë fillim dhe vetëm përmes kësaj, domethënë përmes kësaj pune me parandalu kurdisjen e tenderit, KRPP-ja kishte parandaluar dhe zvarritjen e tenderit që ka ndodhur prej fillimit deri në fund dhe vendimi i OSHP-s pastaj arsytohet që KRPP-ja përkundër konstatimeve nuk ka ofruar faktet e tjera dhe këtu e shohim pastaj një anomali tjetër që ka një farë mungese të komunikimit mes KRPP-s dhe OSHP-s, thuaj që këtu janë në dy shtetet e tjera. Pra, këto dy institucione duhet me komuniku, pra nëse OSHP-ja sheh që nuk ka fakte të mjaftueshme të ofruara nga KRPP-ja për një konstatim që e ka bëu, duhet mi kërku fakte dhe jo me marr një vendim i cili konstaton që okej, ti e ke bu këtë të vlerësim, mirë po nuk e sjell fakte tjera. Pra nuk ka dëshmi që OSHP-ja i ka kërku fakte shtesë KRPP-s. Pra, ky tender dëshmon edhe njëherë që disa prej institucioneve përdorin specifikacione tepër të detajume, vetëm e vetëm që me kufizu konkurencën dhe vetëm e vetëm me dirigju se cili operator ose cili grupi operatorve ekonomiko me fitu një tender. Cilat janë pasojat e kësojna? Të vonë përveç kufizimit të konkurencë, përveç që na paraprakisht të caktojmë një tender, e para, kur kufizohet konkurencë, operatorët ekonomik që janë sigur që vetëm ata i plëtsojnë kriteret, ofertojnë me qëmime më të larta, përshkak se kanë qatë farë lux, dhe e dyta, përfundojmë në rastës si që ka ndodhë në rastin konkret, kur kemi vendim pas vendimit të OSHP-s, kemi zvarritje të përfundimit të projekteve dhe na obligohemi të marrë tabela që janë provuese dhe nuk furnizohemi me një produkt që është jashtëzakonisht i thjeshtë për të prodhuar dhe është jashtëzakonisht i zhdashme që jenë e thjeshtë edhe me incaktu specifikacione që duhet mi përmbajt një targë. Për me saru këtë situatë kemi shkru dhe Ministrisë Punëve të Mbrëmshme, me saksisht kemi tentu me marrë një intervistë me ta, mirë po gjithmonë kërkesa e tyre është që këto çështje senzitive me saru me shkrim për shkak se mund me pas ndaj gabim gjatë intervistave kur i japim për ekipin tonë.
Përgjigja e Ministrisë së Punëve të Brendshme, kur e kemi pyetur se pse kanë vendosur me vazhdu me kriteret e Gjermanisë, është fakti se ata na kanë thonë shumë thjesht, na ka urdhnu OSHP-ja, edhe OSHP-s nuk guxoi me ia kthy fjalën për shkak se është organ më i lart, edhe në rast se ia kthejm fjalën, muj me hongër edhe dënime prej OSHP-s, e zyrtarëve të prokurimit edhe mi u marr licencat. Nuk ka shpjegim shikues të ndërum pse OSHP-ja ka menuar ndryshe prej KRPP-s, po ta lexojmë përgjigjen që na ka dhënë Ministria e Punëve të Brendshme. Autoriteti kontraktues, Ministria e Punëve të Brendshme, pas interpretimit të KRPP-s, ka anuluar këtë aktivitet të prokurimit dhe brenda afatit ligjor. Për ankesa, është dorëzuar kërkesë për rishqyrtimin dhe ankesë në organin shqyrtues të prokurimit publik nga një operator ekonomik. Me vendim, urdhëres të OSHP-s është kthyer lënda dhe ka qenë detyrueshme për autoritetin kontraktues, Ministria e Punëve të Brendshme, që të zbatojë vendimin e OSHP-s. Dilema se cilat standarde duhet me u zbatu në tenderin e shpallur në Kosovë me kriteret gjermane ishin përfunduar dhe Ministria e Punëve të Brendshme, shikues të nderuar, vendos mja dhonë tenderin një kompanije e cila ishte një konsorcium midis një kompanije kosovare dhe një kompanije gjermane. Mirë po, pas shpalljes se fitusit preliminar, shikues të ndërum, një kompani slovene cila kishtë aplikun këtë tender, prap gjem probleme edhe nis me kontestu njërën se që u shërdojnë tenderi. Në fakt, kompania slovene vënën dyshime se kompania me konsorcium Kosovaro-Gjerman kishte paracitur një deklaracion ose një sigurim bankor cilën e kishte marrë në Gjermani, dhe kjo kompani shqipus të ndërum e ka kontestu nëse ai deklaracion vlen në Kosovë, dhe për këtë arsye tenderi shqipus të ndërum blokuot, edhe sërësht, Ministria futët një loj me letra midis Ministrisë e Punëve të Brendshme edhe Bankës Qendrore të Kosovës. Në fillim shqipus të ndërum, Ministria ka dërzu një letrë në Bankën Qendrore me një kërkesë shumë thjesht që alejohet që një garancion bankar i përgatitur në Gjermani me u përdor edhe në Kosovë, dhe ta lexojmë se cila ka qenë përgjigja shumë e shkurt e cila ka ardhur prej BÇK-s edhe e cila e ka vënë shumë në pikpyetje Ministrinë e Punëve të Brendshme. Siç vrejet, garancioni në fjalë nuk është lëshuar nga institucionet e licencuara në Kosovë, rrjedhimisht nuk mund të ekzekutohet në Kosovë. Dosja shikues të ndërruar na tregon se disa muaj më vonë e njëta Bankë Qendrore kishte dhënë një interpretim tjetër për Ministrinë e Punëve të Brendshme, ku pak i kishte ndryshu fjalët dhe i kishte thonë Ministrisë që mundet ky garancion bankar prej Gjermanisë edhe me u përdor. Mirë po, si pas Bankës Qendrore, Banka Qendrore nuk mundet me pas kontrol mbi institucionet cilat janë në Gjermani. Mirë po, i kishte përmendur sakt që ai garancion bankar edhe mundet me vlejtë në Kosovë. Siç ju kemi informuar edhe në shkresën e datës 25 shtator 2019, garancioni në fjalë nuk është lëshuar nga institucionet e licencuara në Kosovë dhe në të njëjtin theksohet se në rast kontesti rastet do të zgjidhen sipas legjislacionit gjerman në Gjermani. I njëjti nuk mund të ekzekutohet në Kosovë, por në asnjë rast nuk kemi theksuar se i njëjti është i pa ekzekutueshëm në shtetin lëshues apo nuk është valid në Kosovë. Mirë po, na paknoqën me vendimin e BÇK-s, cilin e shfrytëzon autoriteti kontraktues për të na hedhë neve, do më thotë eliminon nga tenderi, me atë përgjegjën e BÇK-s, me atë interpretimin e BÇK-s, na bojmë kërkesë mendimin e ambasadës gjermane, bojmë një kërkesë ku thojmë se po hedhët bashkëpunimi i banka në pytje, pasi që është një bankë me renome botërore, e cila kanë shuat sigurim, BÇK-ja ban një veprim tjetër, ku ju drejtohet autoritetit kontraktues dhe i thot me shkresë zyrtare, cilët na i disponojmë, i thot autoritetit kontraktues se e keni keq interpretu vendimin e parë tonin, pasi që ky sigurim është e vërtetë se është në shumë Kosovë, në shumë shtetin gjerman, mirë po nuk do të thot se nuk është i ekzekutueshëm Kosovë. Mirë po autoriteti kontraktues nuk merret më me vendimet e dyta. Autoriteti kontraktues gjatë një seance në OSHP citohet në vendimin e OSHP-s, që ka deklaru për shkak se kë sigurimi tenderit i juaj nuk është pranu për shkak se i ka disa kushte në fund. Shka e në të kushte? BÇK, OSHP-ja, në dy vendimet e para nuk është hinë të thëllësi.
se ai plotson kushtet as i plotson kushtet, domethën sigurimi. OSHP-ja në vendimin e fundit bi pak në kundërshtim me vetvete. Pasi që pas kësaj na e kemi vendimin e tretë ku shpallmi fitues të komisionit vlerësimit të autoritetit kontraktues, i cili thotë se ky sigurim është në rregull. Duke u nisur nga vendimi i dytë i BSHK-s, interpretimi i dytë i BSHK-s dhe disa interpretime të KRPP-s. Komisioni i vlerësimit të Ministrisë Punëve të Mbrojtshme thotë se kjo është në rregull. Mirë, po kemi edhe OSHP-ja nuk hyn në këto thellësi, po thotë e kthen gjithmonë e kthen topin nga autoriteti kontraktues, duhet të sqarohet kjo punë. Në ankesën e mbrëmë pak thellohet OSHP-ja pak më tepër në këtë asnjë. Mirë, po këtu kemi një kontradikt ndaj kësaj pike. Çfarë thamë kontradikt se ndaj përderisa ekspertat e OSHP-s thonë se ky sigurim është në rregull dhe i plotëson kushtet dhe nuk është pengesë se ne të shpallim fitues. Organi i OSHP-s thotë se ky e çet në pikpyetje këtë. Do ta thotë edhe një herë duhet kthehet dhe autoriteti kontraktues të bën pyetjen në BÇK edhe një herë. Sa i përket kësaj pyetje. Autoriteti kontraktues nuk e merr parasysh këtë. As ordinesën e fundit, se këtu thot, OSHP-ja na kemi pikpyetjen këta, duhet kthehet edhe një herë, pyetet BÇK-ja edhe një herë. Jo, po autoriteti kontraktues duke marrë parasysh se BÇK-ja nuk do ta merr, nuk do ta tërheq më fjalën e vet, nuk do ta hedh më në pyetje si në pyetjen e parë këtë interpretim, nuk merr mundin fare të pyet BÇK-n, po del me vendimin e vet, kënd se ky nuk plotësohet. Kjo është sa i përket sigurimit tonë. Kemi pyetje tjera të tash vim sa i përket sigurimit. Autoriteti kontraktues i përmen ato kushte. A ekzistojnë ato kushte në sigurimin e juaj apo nuk ekzistojnë? Ato kushte, ato katër pika janë në sigurimin tonë. Janë, pasi që shihen, janë aty. Mirë, po sipas ekspertëve, ato kushte nuk janë relevante, pasi që ne kemi edhe një sqarim nga banka gjermane, Deutsche Centralbank, e cila ju dërgon një sqarim autoritetit kontraktues, i cili i thot në qoftë se keni pikpyetje sa i përket këtij sigurimi, na dërgoni vetëm dhënat e juaja, sfitin e juaj dhe na do t'ja dërgojmë paret, tollat. Autoriteti kontraktues nuk i merr parasysh fare sqarimet e as më të vonshme të BÇK-s, as sqarimet të KRPP-s, as sqarimet e Bankës Gjermane, i hekëm ato pretendime të autoritetit kontraktus. Po, i hekëm. I thamë firmë Bankës Gjermane heki. Pasi që po thojnë se jenë keqë. Bankës Gjermane thëtë nuk jenë keqë. Oshtë si pas standardeve internacionale. Po në regull, ata kanë nuk komë. Heke, i heken ato pika. Autoriteti kontraktus, pëse se murë parasysh se jenë heka ato pika? Në gjashtë shëmësimi kriterët e marra copy-paste për Gjermanis, puna me garancionin bankar bjen në dorë të organit shqyrtus të prokurimit publik. Këta të fundi shikus të ndërum, sërësht vendosin që me marrë për bazë vetëm interpretimin e partë të bankës qëndrore dhe vendosin që garancionin bankar i cili kishte ardhë për Gjermanis mos me u pranu si dokument valid në prokurimin në Kosovë. Për fatin e tenderit për furnizim me targa, kanë vendosur edhe institucione tjera që janë përfshirë rrugës. Ndërto ka qenë edhe BÇK-ja e cila i ka lëshu disa sqarime. Po, zakonisht kur institucionet pranojnë për supozojmë garancione bankare ose në ndonjë standard tjetër, ato janë të obliguara dhe është normale me kërku sqarime për institucioneve përgjegjëse, për shkak të rastit konkret të Bankës Qendrore të Kosovës, nëse po supozojmë një garancion i caktuar bankar është legjitim dhe është, domethënë, mund të ekzekutohet në Kosovë. Për rastin konkret kemi pas, domethënë, disa dilema nga Ministria e Punëve të Brendshme rreth garancionit bankar që është shu për njërin prej operatorëve ekonomik dhe pastaj kemi pas një përgjigje të Bankës Qendrore të Kosovës, ashtu një rreth të gjys diçka, e cila përgjigje ka qenë shumë e cunguar për kompleksitetin e rastit që kanë qenë dhe rrjedhimisht ka pas hapësirë të interpretohet
qysh do që ju ka bërë qefi dikujna mrena ministrisë ose mrena institucionit tjetër. Për shkak se interpretimi do më në qysh olqu për gjigjaja e Bankës Qendrore të Kosovës, është që për shembull në fjalinë e fundit thotë rrjedhimisht nuk mund të ekzekutohet në Kosovë. Domthonë kjo garancion. Mirë po, nëse e morëm tonë si përgjigje, është saktë ajo që ka thonë më vonë Banka Qendrore e Kosovës që na nuk kemi thonë që ky garancion nuk mund të ekzekutohet fare. Për shkak se ekzekutimi duhet bëhet, kërkesa duhet bëhet pranë Gjermani për shkak se institucioni që e ka lëshu ka qenë i Gjermanisë. Mirë po, kur japën kësi përgjigje, zakonisht kështë interpretohen prej institucioneve tona dhe normalisht interpretohen asë mënyrë që ju kanë venën palve të caktuar mëna për mëna ministrisë dhe në rastin konkret është interpretu kjo përgjigje që ai garancion rrëdhe mirë së mund të ekzekutohet fare, pra jo vetëm në Kosovë, po fare së mund të ekzekutohet, dhe është anullu do me thonë oferta operatorit ekonomikë. Mirë po, mes qarimit që e në shumë avon, faktikisht Banka Qendrore e ka sqaru që kjo garancion mund të ekzekutohet në Gjermani, normalisht me kërkesën që bëhet në Gjermani. Mirë po, kur jemi të këtu garancionet, dhe më thonë janë dy elemente. E para, institucionet janë të obligu në kulqohet një garancion me po nëse garancioni është falsë. Pra, nëse ka një garancion që lëshu prej një institucioni jo kredibil, i cili nuk mund të ekzekutohet, është në regull mu eliminu, për shkak se ka pas raste ku në kalumen edhe në të ndërt jashtëzakonisht ndaj institucionit e Kosovës nuk kanë mujt me ekzekutu garancione deri në 16 milion euro madje. Për shkak se janë lëshuar për institucionet që kanë qenë jo kredibile. Në rastin konkret, Ministria e Punëve të Brendshme përveç shkresave që ju ka bo Bankës Qendrore, është dashur me shkruajt edhe institucionet gjermane me kërkundimin edhe të ambasadës gjermane, mirë dhe mos më qit në një pozitë edhe shtetin gjerman kur na ja kontestojmë një garancion që lëshu. Unë nuk po them që ai garancioni ka qenë i mirë, nuk po e vlerësoj mirë, por po i tregoj procedura që është dashur me një institucion, në mënyrë që na mos më rrosë shtet në një pozitë të palakmueshme. Dhe ajo tjetra që po duhet ashtu sa i përket këtij garancioni ka të bëjë me faktin që garancioni i ka pas disa kushte dhe në fund, domethënë siç e dimë edhe ne, zyrtari përgjegjës i prokurimit ka vendosur mos me pranu këtë garancion për shkak të kushteve. Dhe nëse në dosjen e tenderit është thonë që garancioni duhet të quhet pa kusht dhe atë dhe në garancion bankor faktikisht ka kushte, atëherë është e drejtë që ai të anulohet, sidomos nëse kushtet janë parandalojnë institucionet me ekzekutuar garancion nëse eventualisht operatori ekonomik nuk e zbaton kontratën që duhet. Deri më tani shikues të nderuar, kemi mrri në përfundimin që shteti jon për më shumë se 2 vite nuk ka mrri me nënshkruar një kontratë të thjeshtë për me furnizu vendin me targa të makinave. Një veprim që në çdo shtet normal kishte me bën në procedura shumë të thjeshta, cilat nuk kishin me zgjat më shumë se disa ditë. Po ashtu kemi mrri me kuptuar shikues të nderuar që gjatë ditë tenderi kemi pas probleme se cilat standarde me i përdor ato të Gjermanisë, ato të Kosovës, edhe kemi konstatuar që OSHP-ja ka vendosë që më përdur standartet e Gjermanisë, cilat i kishte përcaktu Ministria Punëve të Brendshme, edhe përkundër fakti që KRPP-ja, Komisioni Regulativ i Prokurimit Publik, kishte vendosë që me përdur vetëm standartet e Kosovës e me u injeru ato të Gjermanisë. Mirë po shikues të ndërum, OSHP-ja është OSHP dhe qka të thëtë ajo duhet me bu organet cilat bojnë prokurimin publik. Po ashtu shikues të ndërum, kemi gjetë se ka pas probleme me sigurimin e një garancioni bankar prej njënës prej kompanive e cila ishte konsorcium Gjermano-Kosovar dhe OSHP-ja nuk e ka njoft garancionin cilën e ka lëshu një institucion financiar në Gjermani duke u thirë në disa interpretime cilat i ka dhonë Banka Qendrore e Kosovës e cilat e thamë edhe ma heret që kam probleme në interpretim për shkak se nuk ka një regull strikt të shkruam që të gjitha garancionet bankare duhet me qenë prej Kosovës. Në krejt këtë procedurë shikues të ndërum, aja që kemi mri me po edhe me kuptuar që kjo kompania tjetër e cila me tender emergent ka prodhu edhe ka vazhdu me furnizu Kosovën me tabela, ka vazhdu me marë pare prej bugjetit Kosovës. Aja që tutje shikues të ndërum, mri me gjithë gjatë gjurmimit të dosis e këti të ndëri, është fakti që në Ministrinë e Punëve të Brendshme kishte pasur mos përputhje në mendime se kuj duhet mi u dhonë kontrata. Komisioni vlerësusi cili e kishte vlerësu tenderin në herën e fundit, kishte rekomandu që ky tender duhet mi u dhonë kompanisë e cila ishte konsorcium midis një kompanie të Kosovës dhe një kompanie gjermane, ndërsa zyrtari i prokurimit
kishte vendosë që me hedhë poshtë këtë vlerësim të komisionit, edhe me thonë që tenderi duhet me ju dhonë një kompanije slovene. Arsyeja pse kishte bërë këto zyrtari i prokurimit është e shkruar në një letër. Ne kemi tentuar me intervistu këtë zyrtar, mirë po nuk na është lejuar me bërë këto. Mirë po duhet me lexu se çka ka shkruar në letër, çfarë arsytimi ka përdorur ai për me mujt me anulu vlerësimin se në ka dhonë komisioni edhe me vendosë që tenderi me ju dhonë kompanisë me bazë në Sloveni. Prandaj bazuar në nenin 40.13 të rregullat dhe uzuesi operativ për prokurim publik. Në cilësinë e zyrtarit përgjegjës të prokurimit, autoriteti kontraktues, Ministria e Punëve të Brendshme, jam i obliguar që ta refuzoj rekomandimin e komisionit për rivlerësim, për arsye të interpretimeve ligjore të lartëshënuara dhe vendimit të OSHP-s. Kompania që është rekomandu tash për kontrat, ju pretendoni që nuk i ka targa të ofruar bazë të ardhëndarit, po flasën për trashësinë. Po, kompania cila është rekomanduar tash, është e vërtit, si pas dy motjeve të forezikës, nuk e plëcën këtë kushtë. Forezika e ka dhëmë të, dy herë janë motë. Targat tona edhe të këtë në. A i keni dokument të forezikës? Kemi dokument, jo? Kemi dokument. Nga i keni siguru për me qenë? Në mënyrë ligjore, në mënyrë ligjore sigurohen të, në rastin e qasjes në dokumentacion, ki drejt të lypish raportin e forezikës. Dhe autoriteti kontraktues është i obliguar që ta t'ia vep gjithë operatorëve ekonomik raportin e forezikës. Unë dy herë, sa herë më kanë eliminu, kam pas qasin dokumentacion, sa herë më kanë eliminu, kam kërku gjitha dokumentet, qëla kronologjinë, qysh kanë ardhe aty, dhe në për këtë arsye unë kam pas qasje, po tham tashti, në dokumenta, një ligjore, edhe i kam pa raportin e forenzikës. Çka thot raporti i forenzikës? Raporti i forenzikës thot se ky operator nuk i plotson kushtet sipas kërkesës së autoritetit kontraktues, trashësia 1 mm me tolerancë 0.03, pasi që e ka 1 mm 1.14, edhe diçka tjetër. 1.14 ndoqet 6. Nëse çka do të thotë, nëse ja hekim tolerancën 0.003 jetë një mbi tolerancë 11, mbi tolerancë. Ne modeli jonë e ka 1.002. Si gjithmonë shikues të ndërrum në emisionin tonë, ne ju japum të drejtë që në rast se ka akuza ose kundërthanje, edhe palët e tjera ta japin versionin e tyre. Normalisht ekipi jonë e ka kontaktu dhe kompaninë slovene për me marë qëndrimin e tyne, mirë po, ata na kanë dhënë një përgjigje duke na thonë që nuk mund me dalë para kamerës, për shkak se kanë probleme me siguru disa leje prej avokatëve tyre të kompanisë. Megjithatë, shikues të nderuar, kompania e cila ka fituar tenderin, na ka dhënë një përgjigje me shkrim, në cilën ka thonë që krejt procedura ka qenë në rregull dhe se kriteret i kanë plotësuar ashtu siç i ka kërkuar Qeveria e Kosovës në tenderin e shpallur. Ta lexojmë përgjigjen e tyre me shkrim që na kanë dërguar nëpërmjet emailit dhe kthehemi për të treguar të gjetura të tjera rreth këtij hulumtimi. Në dosje të tenderit është kërkuar që materiali bazë të jetë alumin 1 mm i trash dhe është kërkuar që të jetë alumin EN AW 1050 H42 ose EN AW 1200 H42. Të dyja anët të mbuluara me shtresë pa krom dhe njëra anë mbrojtër me lak transparent, në pajtim me DIN 74069. Pra, kërkesën e dosjes së tenderit e përshkruan më detajisht edhe përshkrimi i aluminit që është specifikuar për të përdorur dhe nga i cili shumë lehtë mund të vërtetohet se është kërkuar që alumini të jetë 1 mm dhe nuk kemi prezantuar mostrën konform kërkesës së dosjes së tenderit. Pra, shikues të nderuar, të gjithë ju që na keni shkruar këto dy vite, na jeni anku se s'ka tabela, ka tabela, po kemi probleme me furnizim, përgjigjen besoj që e keni marrë. Arsyeja pse shteti i Kosovës nuk ka tabela për më shumë se 2 vite, ka qenë te fakti se sa është trashësia e tabelës dhe ministria nuk ka mri me u marrë vesh se me çfarë standardi me përcaktu trashësinë e tabelave në veturat tona. Në gjurmimin e këtij hulumtimi, përpos faktit që ministria nuk ka mri me u përcaktu për trashësinë, malsinë e shkronjave, etj. Kemi pa edhe disa elemente tjera.
Për shembull, shikues të nderuar, në këtë tender kanë aplikuar dy vllazën me dy kompani të ndryshme, edhe ata vazhdimisht janë ankuar në procesin e këtij tenderi, duke paraqitur ankesa në organin shqyrtues të prokurimit publik. Ta dëgjojmë rrëfimin e dy vllazëve të cilët kanë aplikuar me kompani të ndryshme në këtë tender, se çka kanë më na thonë ata rreth kësaj tendere, rreth këtij tenderi dhe procedurave që janë ndjekur në këtë tender. Ju jeni përfaqësuesi konsorciumit, do mund të udhëhequr për kompanisë TCR. Mirë po, në garë për këtë tender është një kompani Malësia. Qëfar lidhje keni ju me këtë kompani? Me kompaninë Malësia kemi lidhje përfaqësuesi, ose tash po them përfaqësuesi i saj është vllavi jam. Çu po do të dy vllaznë me kon konkurues me një tender? Dgjoj, kjo shumë e thjeshtë është. Na kemi bashkëpunu dhe në 2014 në bashkë. Thuja se unë jam ajë se kam investu në ata DNI-n, pasi kam përnu në këtë asyrë në mjërëmi me vërpintaj shumë të ndryshme. Unë punoj që 26 vjetë në firmë në cila ka bërë prodhimin e targa, të mjetë, shajnët komunikacionit, emërtimet të rogëve, numrat shpija, reklamat të ndryshme. Edhe unë atë DNI e kam prunë këtu në Kosovë. Edhe kam investu në Kosovë, kam përkra familjen në Kosovë, me shpresë se të hecim gjithë për para. Mirë po, në 2014, me të drejtën, ka arë dejtën një përplasje me vlavë, i cili e shfrytëzon atë drejtën e vetë dhe ndahet nga unë. Ndahet nga unë, i merë makinerit, i merë palisë që gjitha kanë qenë nëmën tina, dhe mus mjetë jetë e zhënë dy mundësi mjesin mu, ose të klergohë në krejt, dhe ta mojmë një hërin teme, vetëm në kokë teme dhe mus të merë në më fare me ta, ose ta qeli firmen teme dhe të filloj vetë të në tashë, pa vla, pa asyrë. Dhe unë e shumë atë arsyshme që të vazhdoj vetën, ta qeli firmen teme, një ndër konkurent cilët më ka bo ankes në SHP, është edhe vlau. Dhe dhe thonë, nuk ka koordinim as bashkëpunim mes dy kompanive për këtë ndër? Nuk ka bashkëpunim, imi konkurent, unë ka rast se i kam bo ankes atë unë, e i baja pet, do t'i baja pet, në qofë se vrej se nuk i plëcën kushtet, edhe ajë do të në baj mua ankes, në ka bo ankes, do të në baj apet, është e drejtë e time, në edhe pse jemi vlazëm i konkurent. Në të qështë ndodhe që dy kompani të dy vlazive me apliku në një tender të një? Po, na jemi vlazër, po jemi të ndamë nga viti 2003. Kemi të ndamë bashkësin familjare edhe të ndamë biznisin. Ajë punën dhe vëpërën në Gjermani, në fakt punën edhe në kompanin që është në konsorcium me to, punën në atë kompani, punën, këpo të arsyshme ajë që tjetë i pamvarën edhe të konkuron për veti. Normal është aja, unë mendoj që është normale. Unë jam, ju të regova që jam prej vitit 2000, zyrtarisht i regjistrum si operator ekonomik, edhe merëna me këtë punë, edhe pse nuk i përkas kësoj lamije me profesion që jam unë ndërtimtar, po e kam pa të arsyshme mu marë me këtë veprimtari edhe kemi më rrinë, sepse si gjithë tjertë edhe në mas luftë kemë punu një garash, të automjetit kemë punu, mas vojnë është dashë mu zirue, me investu e me investime vetanoka, asë njëherë me najndim të shtetit ose të institucioneve të huja, ndërkomtare. Dhe në cilin vetë keni bashkëpunu me kompaninë e vlotë? A keni pas masi jeni ndo? A keni bashkëpunu me në një tjetë? Po, na ishim prej vitit 2000 dhe në vitin 2016. Në vitin 2016, aje ka po të arsyshme me u panvarsu edhe me vëpru në drejtimin e vetë. Në më thonë, vitin 2016 është ndërpri bashkëpunime? Në faktë, kure ka vrejt edhe ky që s'ke mujtë me morë këtë tenderi në vitin 2016 edhe se isha une 390.000 euro maj lirë, ka pa nevojsh me mu shkëput
prej bashkësisë në veprimtarit tonë. Shikues të ndërruar, gjatë hulumtimit kemi mbërri me e kuptu dhe kush i ka shkruar këto kriteret e trashësisë së tabelave dhe mallësisë së shkronjave. Fjala është për zyrtarë të Agjencisë së Regjistrimit Civil, të cilët i kanë bërë këto kritere, edhe jemi nisur drejtëm tyne për më shumë me intervistu ata, edhe me kuptu ku i kanë marrë këto kritere, edhe çysh kanë mbërri me shkruar këto kritere, të cilat u bën problem për më shumë se 2 vite dhe na krijuan probleme që Kosova mos më pas furnizim të mjaftueshëm me tabela për më shumë se 2 vite në qendrat e regjistrimit të automjeteve. Kush i ka bërë specifika teknike se çush duhet më udo këto argat? Ne kemi trashëguar nga në vitin 2008 këto, pas që është shpallur publika Kosovës, edhe u është bërë ndeshu dizajni. Një kompani që është në kalon të atërë dizajni, edhe specifikat në që to i kemi të rëshikuar. Po njësi e kërkuse, vazhësisht prej njësi e kërkuse nëse shej një element që është do mos do shumë më përfshin në artimin e specifikave, njësi e kërkuse mund të ndryshoj këto në artimin e specifikave. Këtë më thonë specifikat nuk janë ndryshu që është prej viti 2008, a janë ndryshu diçka në ndërko? Në 2016, në sakum informacion, nuk jam shumë në në këtë pozit, nuk e në atë kohë nuk kam qenë, sakum informacion është rritë nivelli i siguris në kontratën e 2016-ës. Kush është fajtore në këtë mes? Pse po ragitën vazhdimisht edhe po ka gjithmonë mungesë të targave? Furnizim, pa i se targave qytetarët edhe kompanit, me të vërtet është një proces jashtëzakonisht i rëndësishëm. Unë dihet se proceset e prokurimit nuk duha të aludoj në asnjë kompani, do shtë është të interesi i kompanive që të me shkojmë ankesa, por unë do të isha shumë i lumtur, su ku të përfundoja sartimin specifika më të mirët mundur që më së ketë ankesa edhe të bindën kompanit. Por me qenë se këto targa që kemi, na kemi mund me të më të mirët për sartimin specifika për shkoqet sigurie, që lënda e parë, sa komë informacionën e vjen nga Gjermania, rrishë typën në Sloveni. Edhe këto kriterë në artimin e specifika që kemi saktuar na të disa kompani që kanë qenë konkurenten me zveti, kanë pas të diskutimit, nuk kanë pajtuar për shkaqet personale, po mendoj, të operatorëve ekonomik, por mendoj që kjo, ka qenë kjo një procesit e zotën edhe do t'jetë ndoshta dosjet e kompanive nuk ka qenë të kompletuar, po mendoj, ose ka mundësi edhe ndoshtë ka posë në ndonjë problem teknik në artimin specifikave. Por na jemi për shkak që se kontratës që ka të zotër të i masë shumë, unë e kam nxerë një vendim për artimin specifikave të reja, që gjatë tashtë të tjetë, komisioni për artimin specifikave në nivel të ekspertët që kena në mbranat të agencionit, e ka hartu specifikat e reja dhe jemi të e kompletu komplet një propozim të ri për artimin e specifikave që më së të përsëritit këtë problemo. Dhe unë mendoj që tashu të tjenë nuk do të përsëritit më këtë problemo. Fikus të ndërru, jemi shtetë që për ma shumë se 2 vite nuk kemi mri me siguru një kontrat për me u fornizu me tabelat kjerëve. Kjo nuk do në komend, shikus të ndërru. Po për fatë mire kemi marrë një zëtim shumë interesant që gusë të ndërëm në Ministrinë e Punëve të Mençme. Tash, dikujnë e i ka rohën mend që 13 vite pas pavarësis me i shku menja dikujt edhe me njësë që tabelat me i prodhu vetë në Kosovë edhe me i pas një kompani që më nëna venit i prodhën targat e nuk kemi nevoj me dalë mi blene për vene të ndryshmet botës që shë kena bo 13 vjetë mas pavarësis. Cila po mendone që kishme qenë zgjidhja që në të ardhëmën mos me u zhagite dhe mos me u zvarite, mos me pas shumë ankesa në lidhje me këtë proces? Më të vërtet është një proces jashtëzakonisht shumë i ndihshëm. Unë po mendoj që një tarë me shumë të afrët, më nëse se periudhë kohërës a kemi kontrat, po fati jo një i mirë për shok pandemis, jam të bërë një analizë për të në biznisit, që në tarë me në bërë një zgjidhje tjetër, jo këtë formë me shku, do shta të ishte zgjidhja që një vetë mu marë me këtë proces teknologjik, është një proces jo shumë i vështirë, edhe po mendoj që do të ishte edhe më i mirë në sin aspektin ekonomik, edhe më i shpejt për qytetarët, të furnizohem shumë shpejt, edhe një zgjidhje shumë më e mirë për qytetarët, po mendoj që do të kemi një zgjidhje mbrana kësaj kohe, që e periudhët 3 vjeqare, pas një analizët komplet procesit teknologjiket, materialit, edhe këtë do të vime një zgjidhje konkrete. Shikues të ndërruar, besoj që e keni kuptu
pse për më shumë se 2 vite nuk kemi pas furnizim të duhur me tabelat automjeteve. Na deri këtu kemi mrri me pru këtë hulumtim. Normalisht, po mojmë ju thonë shikus të ndërrum që në këtë rast ka ven që me u marrë dhe na i prokuror me këtë punë për shkak se ka dhe dyshime tjera që këtu ka pas dhe na i kurdisje, tenderit e elementet tjera, cilat na nuk mujmë me mrri me izbulu për shkak se jënë punë për prokurorinë dhe i dosht ata me u marrë me këtë punë. Kaq kemi për tabelat, dërsa tash po duam ju lëmë me reportazhin e kolegës Jeta Gjarra, i cila ka tentu me zbulu arsyen pse na nuk kemi furnizim të duhur me vaksina Kosovë, edhe cilat janë pasojat që Kosova ende nuk po mrri me siguru vaksinim të mjaftushëm për qytetarët e saj me vaksinat kundër COVID-19. Ta ndjekim këtë reportazh të përgatitur nga kolegja Jeta Gjarra. Me mua janë Genz Ljami, distributor i vaksinës AstraZeneca, Driton Kuka, trajneri judos, edhe Avni Dervishi, lobiste dhe aktivist shqiptar që punon në Suedi dhe vendet tjera të Evropës. Mas pari, po du me nisë me ty, Driton, sepse sportistat kanë pengesat të caktume për me i marë vaksinat. Pa i marë vaksinat, nuk i lojnë me shku në gara. Kallëzom, Driton, qëfar përvoje ke momentalisht me gara dhe qëka i të pritë, kur do mi vaksinu antarë të ekipit tënë në judo? Shpari jetat për gëzaj për emisionin, e di që s'ki qeve me të bolloj, ka për nasë qemë politikana, kështu që flasim pak mali reshtë, është knaci që ma në fund diçka për ndodhë, sepse gjithë shka në Kosovë këto mujtë e fundit është bo politike, edhe rrëzgjedeve, kështu që një farforme është lanon, është problemi maj matë që për e ka kapju botën, e në qëtë botën e jemi edhe na shteti Kosovës ose shqiptarët në përgjësi, me thonë, në lidhe me vakcinat, të më drejten, na ekipi jonë jemi mbet spektator statik të asaj që ka pëndodhë në botë, në bisedat tona miqësisht ti kom dërgu edhe disa video dhe kom edhe fotot e reprezentacioneve ndryshmeve, ekipeve cilat kanë me shku në lojra olimpike që po i vaksinojnë sportistat e vetë elitar. Normalisht, na kemi pas durim që të presim deri me një mars, sepse na është thonë që në fund shkurtit vaksinat dhe të vi në Kosovë. Normalisht që na gjithë ekipi ynë dhe unë dhe gjithë komuniteti sportiv jemi matë gëzumë që spari ata herojt tonë që po rinë në vijnë e portë frontit, të vaksinohen fillimisht e mande dhe njerëzit që janë në moshë shtyrë dhe me smundje kronike, por gjithsesi duhet marë parasysh që na kemi shumë pengesa, shumë të lashe që zhvillojmë aktivitetin tash e tuke. Ndo shta derin mujnë prill, hajde derin mujnë maj, edhe ka më upo me një timing, me thonë, caktum për shkak të vaksina, sepse në gjithë botën kanë kapak të lashe, po më pomendoj që prej mujtë maj neve kanë me naci të rampen, ose me dhonë stopin, edhe na kemi me pas problem me levis. Mënyra që shna përimbojmë gara, ta shë është qërë cakunisht e fështirë, komuniteti i gjudës, ose me dhonë federata pëtrore i gjudës, ja ka arri që limi që të vazhdoj ciklin olimpik, ndoshta prej këture sporteve luftarake, ndoshta është e vetëmja që po e vazhdojnë, po me vështirësi të jashtë zakonshme, me testime gjdo 2 dit, na kur përshkojmë gara, ta shë jemi në atë sistemin bubble system, dhe me dhonë hotel, sol, sol, hotel, faktikisht jemi të burgosum, prej mujtë nëntor, kjo është sistemi me cilin operojmë, edhe faktikisht kjo si duke tash ka fillu me pësu ndryshime, sepse kanë fillu me i marë parasysh sportista që janë të vakcinu. Realisht, i kemi 5 norma olimpike, sportist cilët nuk do duhet ta kenë këtë breng, edhe kom prit shumë që ato premtime që janë bo, do më dhonë të realizohen, unë e përdi që tash ka shumë luft, është luft e madhen mes shteteve, në mes njerëzve, në mes atyre që po shkojnë, si që po e lezojnë për media, me kufera, me të hola të usil rrëth kompanive që po e prodhojnë vakcinin, edhe ndështëta po i marin vakcinat që në të, do të predispozume me shku në një shtetë, ata po i marin para prakisht, paguin ma shumë, e kemë rast Izraelin, se që ka ka bo, do më dhënë një shtetë jashtë zakonisht i sukseshëm këtë drejtim, normalisht që na ndështëta nuk e kemi atë potencial, po unë jom i bindëm dhe kom përqafu këtë idejnë tonde për një arsy, sepse unë përmendoj që populli shqiptar ka njerë shumë të fuqishëm jashtë, ka njerë të fuqishëm edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, po sidomos në diaspor, edhe unë përmendoj që na duhet
me ishprush, njerëz me ishprush lidhjet, edhe jam shumë i sigur që në qoftë që, hajde me thonë, klasa politike, pozit, Kosovë, Shqipëri, në qoftë që kishë fillu me punu me shqiptar e fuqishëm, në biznese, po edhe në branshat ndryshme, me potencën që e kanë, unë përbesaj që na kishim e qenë shumë ma mirë në këtë raport, do më dhonë për vakcinimin e popullit në Kosovë, sepse në Shqipëri vesh kanë fillu edhe pse numrat janë ende si pas me e simbolik, po e kjo është situata të më dhonë... Driton, na i kemi disa prej këtë në shqiptarve që po fletë, ne i kemi këtu, sepse jo në paracit pas thirjes që kemi bo nas kush dindi qka për vakcina dhe a mundet me një mu me ja letësu Kosovës me i pru vakcinat Kosovë, kur e pomë që nuk erdhen në shkurt, gjatë shkurti që ashtu që shë tha ministri, po ty kisha dasht me të pytë, i ke 5 fole për 5 sportista që i kanë mri normën olimpike. Me lidhjet që i ke ti Driton Kuka dhe suksesin që i ka arrit namin që i ka Majlinda Kelmendi në botë, unë jam e sigurt që ju mundeni mi vaksinu në shtete tjera qëta sportist. Pse sjetu e bojë që ta toni? Të më drejten pëndijem keqë që shtetet ndryshme ne e mundësojnë vakcinimin e mos të vakcinohem shtetin tonë. A ju ka ofru dhe kushton? Po, konkretisht, ne ka ofru një shtet jashtëzakonisht i fuqishëm, po kërkesa e tyre ka qenë që publikisht vakcinohem e këto se kom pranu. Nuk kom desh që imazhi Majlindës të përdoret prej një shteti tjetër, në mënyrë që shihet se se ja një shteti caktum, po e vakcinon një kampion olimpike të shtetit Kosovës, munges të vakcines. Pikrisht për këtë arsye, gjithë garus të mi, në zonës të mi edhe ekipi im, e dinë se na kemi pas ofertë me u vakcinu edhe ata shumë vonë, edhe kjo ofertë që ndronë, unë po besaj që edhe po du, edhe po dëshiroj që unë me sportistat e mi publikisht me u vakcinu, normalisht, e thashtë edhe ma herë që i mësë me u keqë kuptu duke e pritë rendin, po spoku të fillohet me vakcinim, duke e pritë rendin kur na vjen neve, pas mjekve edhe atyre kategorive prioritare, si që i parashe Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, cilin e falenderoj, sepse profesori Ramadani për ekipin tonë, por edhe për gjithë komunitetin sportiv, ka qenë jashtëzakonisht i kujdeshëm për testet PCR dhe gjithmonë... E kuptoj për testet, për Driton, as po menon që është pak e te për që kjo patriotizmi jëtë dhe i noti që për të vjenë, mos më i po sportista tu vaksinu për shteti tjetër, apo menon që duhet prioritare me qenë shneta e sportistave tu, a duhet me bo politik? Është e vërtet, që sështë mirë me bo politik, është e vërtet, po gjithë të rritura që i kemi pas dhe rritash, na ka për qenë një instikt, ose me dhonë një inat pozitiv, që gjithë shka që ka bojmë të rrisim shtetin tonë, të ndërtojmë i mozhin sa matë mirë, edhe të them drejten, kure ke shkru këtë postimin në Facebook, në ke inkuraju me e bo shërë. Arsyja pëse une nuk kom shprej publikisht breng nga tona, ka qenë pikrisht që ajo që e potencove i nati, sepse profilin tim e Facebooku të përqelin ma shumë në botën e jashtme, e shtetet e ndryshme, po flasë për komunitet sportiv, edhe s'kom do është atyre mjë jetë adut me mendu që na jemi shteti i fundit në Evropë që s'ka filluen dhe vakcinimin, e le që mo na nuk kemi asë në rand për arsujë se prioritetet dijen, por ndoshta një moment caktum, në qëfëse nuk ndodhë diqka, ndoshta të detyrohem që ta bojmë këto, unë të them drejten, nuk është që s'kisha pranu me u vakcinu në një shtet tjetër, por jo publikisht. Kjo që kanë kërku publikisht e është thik me dyteja dhe për momentin pozicioni e mështë që du mu vakcinu në shtetin tim me krejt ekipin tonë. Cili shtet toni ta ka kërku me bo vakcinim publik të Majlindës? Isha tërru për arsy se s'po du me u dokë që na po flasim kontekst negativ për ata njerë, se une prap se prap e konsideraj që ata kanë bo një pun të mirë që na kanë ofru, po petet kjo ndështë ta përndojt. E jemi, a është me pytë, tash, Driton Kuka, treneri, i famshëm i Majlindës, edhe shumë sportisteve tjera që jënë rrugës me u bo kampione edhe fituse, jënë në pritje të vakcinës, por nuk jënë veç këta në pritje. Në pritje jënë shumë prindë ta, njerës në moshë
të cilve do t'ju shpëtonte jeta, edhe njerëz që kanë smunje të ndryshme që do të shpëtojshin nëse do ta merrshin sa më herët vaksinën. Edhe neve na u paraqit kur e bëm thirrjen se çka po ndodh me vaksina, ka shqiptar në botë që muin me nimu me çështjen e vaksinave, sjelljen e tyre duke pa që shteti dështojnë shkurt me na i pru, na u paraqit njëni prej distributorëve që ne e pritëm që mundët me qenë në Angli apo në Amerikë, po ishë midis Prishtinës, distributori për rajon i AstraZeneca-s të jetu midis Prishtinës. Edhe na u paraqit kur e bom thirjen, Gens Ljami, Gens Kallëzom, qysho përvoja jote me ofertën që ja ke bo shtetit Kosovës për vaksina, edhe mësaksisht qka punën ti, nështëta me na paraqit vetë vetën mas pari. Jeta, une prej një kohë shumë gjatë jetoj në Londër, edhe unë jëmë konsulent në disa llojet bizneseve, mirë po për punën e vaksines qysh para 2 muive, unë ja kam ofru Ministrisë të Shëndetësisë Kosovës edhe përgjigjen që kam marrë... Qka i ke ofru, Gens, edhe njerë, kështu sakt, qka i ke ofru? Cile vaksin? Vaksinën AstraZeneca, Ministrisë të Shëndetësisë, edhe une vlerësimi jem ka qenë që ato kanë qenë shumë të papërgjegjshëm në raport me përgjigje që ne i kemi kërku. Me kënë ke folë në Ministri? Une kam pasë të takim me 2 këshiltarë të Ministrit aktual, edhe pas përfundimit të takimit, ata më thanë se do të bisedoj me Ministrin, do të me lajmëroj më rapa për vendimin e Ministrisë. Kështu që unë nuk dëgjova asgjë për tyne, pas një kohë prap i kontaktova edhe thanë se Ministri, Qeveria Kosovës i ka siguru vaksinat si pas asaj COVAX Initiative, iniciativës nga COVAX, që dërsimi e më prap është që ata nuk e kanë kuptu që duhet, sepse COVAX Initiative mundet me ofru një vaksin falas, po ajo ndohet proporcionalisht në bas të populatës të rajonit, edhe për fatkesh, Kosova ka një populatë shumë më të vogël krahasim me vendet e tjera të rajonit, kështu që është e mundshme ajo vaksina falas me arë shumë një kohë ma të vëndshme. Kështu që unë e kam bua ofertën, po pas e thanë që i ka siguru, ne kemi të hek dorë tëri në momenti kur raportu t'ju në media se faktikisht Kosova nuk ka vaksina ende. Edhe një gjashtes ka qenë publike, lajmi se Qeveria Kosovës ka sigurut frigorifera. Në atë moment automatikisht unë kam mendu edhe një njeri normal do të mendon dhe që sigurisht ata kanë bëve të një marveshje me ato vaksinat Pfizer ose Moderna të cilat temperatura e rujtjes të tyre duhet deri në minus 80 gradë dhe kështu që unë më nuk kam diskutu për këtë punë. E na AstraZeneca sa duhet, qëfar temperature për kujtëna? AstraZeneca është vetë një vaksin për momentin e cila më nëshmëru temperaturat normale, 2 deri në 8 gradë. Gens, kalzonat e neve veç me kënë sakt emrat e njerëzve që ke folë në Ministrinë Shëndetësisë edhe në cilin muj ke folë? Në fillim të mujt janar, para 2 mujt, edhe besoj që personi ka pasemrin Flamur Beqiri, Zeqiri, mujme që nga bim, edhe një mjek këshiltar aty në Ministri, në bjemën ja kam haru, që ka ndodhë fillim vjavre parti mujt janar. E emni mjekut? Nëse të kujtohet? Mosga bofsha djelor. Njanar. Kalzona pak për prapavijen tonë, qysh jeti lidhën me AstraZeneca-n, kur ke punu me AstraZeneca-n, qka të lidhë ty me që distributor angles? Oshtë një parim, ose një parim i kompanive farmaceutike, se kompanit farmaceutike direkt nuk shesin vaksina. Oshtë një logistik, një modalitet që duhet më diskutu në detaje. AstraZeneca i ka 2 distributor të autorizumën e të gjithë botë. Ne jemi njëni për tëre. Edhe ne jemi të gatshëm me ofru, unë i kam botë qartë që momentin nësë... Kur përthu, ne gëndës cila kompani, ne, që shukohem një kompania distribuuse e jotja? Unë operoj për kompanisë Bluegrass Consulting, edhe oferta është që nëse qeveria Kosovës, ose qëfar do qeveria në rajon për atë qështje, pajtohet me kushtet cilat janë publike, nuk është asgjo që nuk duhet më diskutu hapun, mërëna 4 jave vaksinat mërinë në Kosovë.
Hajde, cilat janë këto kushte? A vlen mas pari, në një pyetje e parë, Genc, a vlen hala oferta? Dy, cilat janë kushtet me cilat ju peshitni vaksinën, edhe a peshitni edhe në rajon? A jetu negocu me vene tjera të rajonet? U, kam bisedu me qeverinë e Maqedonisë. Mirë, por janë dy kriterje të cilat e, ne kemi prej produsit. E parë është që porosia të jetë minimum 500.000 doza, që unë mendoj është shumë pak për popullën e Kosovës. Edhe e dyta, çmimi aktual është $18.50. Tash, nëse më lejohet vetëm ta shpjegoj. Se ka pas shumë debate, shumë se nëse faktikisht çmimi i një vaksine është shumë më i ulët, ka të deri në $5, që është fakt. Mirë po. Çka ka ndodhur këtu? Shtetet e rajonit, shtetet e zhvillume kanë investuar në këtë kompani farmaceutike në kohën kur ato kanë bërë hulumtimin derisa e kanë zbuluar vaksinën. Në momentin që u zbulua vaksina, këto shtete e kanë marrëveshjen që do ta blejnë këtë vaksinë me një çmim shumë më të ulët. Kosova si shtet nuk ka kontribu, as financiarisht, as në asnjë farë mënyre. Kosova faktikisht është këtë rast, për momentin është mendoj se është të prit një limosh, dikush me ndihmu. Edhe pse ka qenë publike, që shumë mirë tha zoti Toni Kuka më herët për punën e shtetit të Izraelit, shteti i Izraelit i ka bletë të gjitha vaksinat për gjithë popullatën nga $23.50, pse kosto e ka atëfar ekuazionin e shpejtësisë të furnizimit. Se nëse presim edhe një vjet dy, nështë ta e bëhat $1 ose bëhat faras. Tash, me hyte të kjo COVAX Initiative, iniciativa COVAX, ata e kanë marë për siper që deri në vitin 2023 me i prodhu 90 miliard vaksina. Për fat keq, për momentin, një në qështë e politike madhore që ne nuk kemi pjesë të tyre, Moderna dhe Pfizer kanë refuzu me qenë pjesë e kësa iniciative, kështu që e vetëmja kompaninje cila e ka marë këtë iniciative dhe ka planu me dhonë falas në vendet të ndryshme, është AstraZeneca, mirë po, për shkak të shpejtësisë të furnizimit, normal që është një kosto më e lartë. Kjo është absolutisht iniciativa COVAX, Genc, iniciativa COVAX, kështu ashtu pi fillimit ka qenë plan me mbulu vetëm 20% popullatës. 20% popullatës. Plani është dashur pi fillimit me qenë që shteti jon me i ble vaksina tjera, edhe neve në këtë studio Ministresha e Financave ka thonë që i ka dediku qysh ndëtor, na ka tregu që 40 milion euro të bugjetit Kosovës jënë dedikume në 2021 për vaksina. Do me thonë, nuk jemi na qa që nëzorë sa me mos me ble asni vaksin. I kemi 40 milion euro. Prej qmimit që e theti, AstraZeneca nëse ju po e shitni si distributor 18.5 euro për vaksin, po i bjen që 500.000 gjys milioni vaksina jënë dikun nërë 9 milion e gjys. Kosova i ka 40 milion për vaksina, e është dasht mi hargju 9 milion e gjys me i ble gjys milioni vaksina. Qëto pare egzistojnë bugjetin e Kosovës, si janë shfrydzu, për që ata po du me të pyte dhe një herë, me e bo qartë, a vlen hala oferta jote nëse Kosova apo një qeri jashme dën me negocu për blerjen e të në ma shpejt? Oferta është valide në momentin që qeveria Kosovës vendos, une ju siguroj mrena 4 jave vaksinat vinë Kosovë. Negociatat i banë vetë qeveria Kosovës direkt, ne jemi pjesë aty me ndihmu, me logistikë, me modalitete, me gjitha qka të ka nevoj. Genc, na e namësu me në rejt, ministri ka thonë shkurt se kena po që ato, a në rejnë edhe ti që për 4 jave për një me vinë vaksinat në qëtë luftë madhe që përbojnë shtetet me marat vaksin, pse jetë tisha që sigur që Kosovës absolut së vogël i vinë për 4 jave? Unë i të regoj kështu, distributorët me cilët na bashkëpunojmë, i kemi për momentin në stok 60 milion vaksina AstraZeneca, të gatshme për eksport. Kështu që momentin që bëhet marveshja, janë do modalitete që përcjelen me kontrata, me çështje ligjore, që janë kryen pa kufar problemi, mërëna 4 jave vaksinat vinë Kosovë. Edhe a mundet apo të pyesë si distributor që ajo kontrat me qenë e hapun, se na si gazetar kemi kërku kontrata për vaksina me qenë e hapun, me pas apo kushtojnë? Absolutisht, absolutisht. Gjithat janë të hapuna, nuk ka apë kur gjotë të mshëftu. Jeta, vetëm po du me bëllë njëherë qarë. Ju këshalu të gjithë. Sot kemi qasin internet gjithë. Hullum tone edhe kenimi po këto që po thomone. Për shembol,
Pfizer, vaksina Pfizer është në treg për momentin për 19 dollarë gjysë. Edhe thot në 100 milion dozat e para. Moderna, falë, kam shkutë, është 25 deri në 37 dollarë për një dozë më varet prej, prej tregut edhe prej sasisë. Johnson & Johnson, vaksina e fundi që u aprovu tash para disa, më stëm jave për ditve, ajo është në treg për momentin 10 dolar. Tash është shumë e mundshme që qeveria Kosovës ka qase me në një distributor tjetër dhe ka negociu, mirë po unë e shof si një papërgjegjësi totale për dy arsye. E para është kjoj. So unë mendoj që pjesa e fundit e vitit kalum, prej 7-or, 8-or, 9-or, thamë kështu vetëm kur u zbulu vaksina e para që do BioNTech e Pfizer, që kanë të ka ndodhë në Kosovë është problemin që shteti Kosovës, në krasi me këtë botën, e ka me problemin që ka me pandemin, me rrezikun e shëndetit publik, qeveria jonë e ka kthyer në problem të një rregullit publik. Edhe në vend se më fokusu në këto mundësi që jonë, nuk po insistoj AstraZeneca, ajo është e hapur për kënd qeveria Kosovës. Në vend se më fokusu me siguru që është shumë mirë zoti Kuka pak më herët, mos ta krahasojmë Izraelin, po marrim vetëm si shembull. Kjo punë është harutash. E dyta. Jo, bre, vetëm fokusu si Serbia, që kemi shumë më afër, Serbia është shumë më afër, edhe vendet e rajonit tjera që kanë marrë vaksina, na sot asnjë se kemi. Jeta, çka mendoj unë që ka qenë një gabim këto kompleti pa falshëm për aspektin tëmër, se momentin që për shemb, vetë unë kam të drejtë vetëm flas për AstraZeneca, nuk po duam të bëj spekulime se nuk jam mjek, nuk jam doktor dhe më bëj nuk duam të bëj të një gabim profesional. Momentin që merret një shot, një vaksinë, doza e parë e AstraZeneca-s, shansat me u hospitalizu një person që i bjen koronavirusi, jënë vetëm 16%. Shansat me e transmitu virusin më, jënë vetëm 36%. Tash, kur ti konsideron këto beneficione, stresi dhe ngarkesa e QKUK-s mundet me u eliminu, ose me u zvoglu me një mas që beqem shumë e përballueshme edhe për QKUK, ne e dim çfarë kushte ata aty punojnë. Mirë, po janë disa gjona të cilat është fakt që janë vendime qeveritare, ata duhet me vendos. Unë jam këtu për me ndihmu nëse ka nevojë, unë jam i gatshëm, që është ashtë dhe maherët, kështu që mos të... Gens, për fund veç, çfarë përshtypje të kalon stafi ministris kur ke folë me ta në aspekt të negocimit, ti ke shku si privat, a kanë ditë me negocu, a kanë ditë me dëbinë që janë profesionista? Une e kuptoj pozitën që ata janë sku këshiltarë, mirë, po une mendoj që është kriju një farë atmosferë këtu se personat që majnë pozita zyrtare, ministri e më lartë, janë me një farë formet të duhet me rrujt kur mi tregu atyre realitetet. Unë nuk besoj për arsye se ligji për pandemi edhe ligji i prokurimit aktual që është Kosovë, ne i kemi dërsu disa, na e dim disa nene, nuk ka kur farë pengese, mirë po nuk të atakon neve me të regu qeverisë, qëllën nën, që farë njëra ta mundë e procedu më herët. A kanë qenë profesional, unë mëndoj si ata e kanë marë vetëm si një opcion, që po është një vaksin, tash qka kanë dohtë mrena, nuk mundë me komentu se është nështë e papjekuni, nësone e syve. Me rëndësi, nuk ka pas diçka me shkrim që të kanë qu, që janë të interesum, nuk ka naj protokoll që të kanë njek ty, kanë vazhdu me të njek, me marë ofertën tonde, me ta kërku ofertën, edhe po du me të pyt, kolegve tu në AstraZeneca, a i kanë kërku ofert kompanis direkt, a ke informatas që kompanis i kanë kërku direkt, sepse kërkesa jo në qytetarve është kishë me qenë normali që moti gjdo kompanije shteti jonë me a kërku ofertën, me e po ofertën edhe me e bo mas ne blerjen matë mirë për qytetarët e Kosovës. A keni që, a e din AstraZeneca e ka që ofertë të Ministria jonë e Shëndetësisë apo të Qeveria Kosovës? AstraZeneca nuk ka dërgu ofertë. Ato, thamë me përgjësi, a kanë kontaktu Qeveria jonë, a kanë tentu me kontaktu, ndoshta dhe kanë bo komunikime, mi por nuk e ndjenë. Faleminderit, zotni Dervishi, Avni Dervishi je lobist aktivist në Suedi, i bazum Suedi sot kur politesh me neve. Qka janë kontaktet me shtetet që i ke pas që kanë qenë të gatshëm me dhanë dhe me qfar kushte? Them drejten,
Unë personalisht, kërë kam pa mës pare, kërë kam dëgju që Kosova është pjesë e COVAX, më ka interesu të adi mës pare qa është COVAX dhe sa janë antarë aty. E kam kuptu që janë 92 shtete në COVAX. Sigurisht që çdo organizat i kam prioritetet e veta, ku fillu dhe i kam shiku cilit grupi për ketë Kosova. Në COVAX janë tri grupe. Grupi i parë është prioritet me tyra më tulta, i dytit mesme, edhe i fundit është grup shtes, ku janë pak shtete shumë, nga 92-78 shtete janë, Kosova është një prej tyre. Do thotë është në fundit list, sa i përket COVAX. Edhe kur e pash këtë realitet, edhe kur e pash që Kosova në fakt partit politike luftojshin më shumë për vota për pushtet se sa të sjellin vaksina për shëndetin e popullit vetë në kohë pandemije, edhe e pashë që premtimi e Edi Ramës që tha që i ndoj vaksinat për Kosovë nuk vlen, u inkuadrova vetë. Qka bëra është i gjeta 4 shtete që paravërsisht 1% produktit nacional, GDP që thotë anglesht, i japin për ndihmë ndërkombëtare. Suedia është një nga ata ku jetoj unë, më pas taj shikova Singaporin, Kanadan dhe Izraelin. Arsyeja pse i zgjodha këto shtete është numër një se kanë kontrol më të madh sa i përket pandemisë, po janë dhe shtetet pasura, edhe janë shtetet që ju ndihmojnë shtetet si Kosova, po vendeve si Kosova. Edhe çka bën është thjesht e gjeta sak se cili është koordinator i këtyre shteteve për vaksinim, gjithse cili koordinatori në vet, e gjeta sakt kontaktet, për së e di nuk po flasë se administration këtu që është punët jashtme e kontaku dhe më njëha, jo? Edhe kontaktova konkretisht ministrinë e punët jashtme, administration drejt për drejt, jo dika tjetër, ministrin apo administration për qështje shëndetësis, këto ka të shtetet që i ceka, edhe thjesht me lidhet e mija që i kom pas, për shembull Izraeli, u përmend disa herë, unë kam qenë 5 herë, kam një hori, u njohin edhe një disa, ka që njohin më shumë, po kam një hori. Dhe në fund, çka premtuan këto shtete, cilat ishin reagimet e sukseshme pozitive për këtyre shteteve, cili reagoi pozitivisht? Për arsye se puna është që ka rregullat veta, edhe më herët e cek agjenci sa për këtë AstraZeneca-s, unë personalisht e ku marë për shembull vaksinën e dytë Pfizer, to janë rregulla pak më ndryshe, nuk më kanë thonë që janë dy shtete që më kanë tregu. Një është jashtë Evropës, një brenda Evropës që më kanë thonë përgjigje inkurajuese. Edhe pse nuk jam përgjegjës si asim ministri i jetës, edhe diçka duhet të shtoj. Çka kanë thonë? Na luaj pak. Çka është përgjegjja inkurajuese? Sqigon na çka kanë thonë. Përgjegjja inkurajuese është që jemi duke punuar mi dërgu disa mira vakcina konkretisht Kosovë. Që Suedia kam kërku 50.000 vakcina. Po një fund ja fundi një personi thjesht. Toni tha më herët diaspora. O, në që kam bërë nuk do të shka jashtë zakonshme, që ka di është që veti kam kontaktu, vetëm kam këtu i përgjigje inkurajuese, por që ku marrë vesh edhe diçka tjetër, nga këto 4 shtete, ku më kontaktu një ambasadora apo ambasadore, që më vullon njërën për shtete, nuk dua ta them emrin, se prashtu se procesi vazhdan, nuk du ta dëmtoj procesin, shëndetin e popullit Kosovës thjeshtë, thash, kështu, i ku më kërku për ministrisë punë jashtme, kaq vakcina. Ta neve për Ministrisë për Mëtjashtë të Kosovës nuk në ka ardhë kur farë instruksion e saj përket kërkesit për vakcina. Sa du me thonë është që po mungën, si kur se tha agenci ma heret, po mungën akumulim i mundësive, ka shumë shtete që the ma heret lëmosh, që në fakt i jepin si ndim. Edhe pse sët, gjithë po luftojmë i marë vakcinën, edhe nuk është popularizu se për asë një politikan, asë përëndim, asë shtete ku kanë vakcinë, me thonë për jepi donacion i shteti tjetër. Po që akum kuptu është nuk është e pamundshme. Dy shtete, një jashtë Evropës, një mena Evropës, unë kanë këdhi përgjigje inkurajuese. Pra po të temë, ata nuk unë këthejen mu me thonë fund, ka që vakcina mere avni dërgojnë Kosovë, po i kontaktojnë 100% ministrit e punët jashtë, pa ambasadat që janë pjesë... Me rëndësi edhe njerë po e ceki, ministria e punëve të jashtë me jona nuk i ka shkrujt, asë ministria e shëndesit që aty në shteteve. Para tri jave një diplomatës duhet sa që ka zgjinin ma nalë i shtetit Kosovës, më thatha kur farë instruksione, s'na ka nalë për ministrisë më gjashtë të Kosovës. Unë është që dita, për asu se duhet, një shtetë si Kosova, kërë kuptova që si tha dhe ti maherët, në shkurt, nuk është botë që t'i jepi vakcinat, më ndohet, thash, duhet ne diaspora vetë mundomi. Edhe prapë për them, që akumë bohë nuk është diçka jashtë zakonshme. Me gjithë dëshirë, qëka di, qëka zdi, qdo shqiptore... Mirë, vetëm, avne, për fund, jemi në fund të këti në sërtit emisionit, po du me të pytë, aja ke që që të oporosi që i ke marti, inkurajuese, a i ke përcel Ministrisë Shëndetësisë, apo dikun Kosovë, edhe cila është përvoja jote?
Them drejtën Ministrisë së Shëndetësisë Kosovë nuk ja kam përcjell, para disa dite kam reaguar në mënyrë publike në rrjetet sociale. Arsyeja pse kam reaguar është jo tregoj se çka kam bën, nuk është që smunet me pas kushëç, po thjesht u tregoj që është e mundshme. Edhe Ministrisë Punëve të Jashtme, a ne ai përcjell te Ministria e Punëve të Jashtme? Po, përmes përfaqësuesit më të lartë, domethënë një ambasadorit apo ambasadores, po i kam përcjell, ajo dihet. Edhe çfarë dështa me të reagimin që nalo, po, veç pak, a ke reagim? Jo, për neve është me rëndësi kur e ke përcjell përmes ambasadorit të Kosovës, atë porosia, a ke na reagim, kthem të përgjigjes prej institucioneve të Kosovës. Jo, përgjigja ka qenë vetëm ne nuk kemi kurfar instruksiones për Ministrisë Punëve të Jashtme të Kosovës sa i përket kurfar lloj vaksinimi me kërku prej asnjë shteti. Kjo ka qenë përgjigja për mua. Gjë që më ka çudit, po prapë them, unë kam luftu, kam i bë presion dje po ata kontakt për shembull drejt për drejt me Ministrinë Punëve të Jashtme një pikë në katër shteteve, edhe nuk më thanë jo. As pak. Por prapë them, duhet pak presion edhe prej Prishtinës zyrtare se njërë vëllënëtare ne i luftojmë, kemi luftu gjithë, po prakë se prapë duhet presion edhe për Ministrisë Punëve të Jashtme. Faleminderit. Po kthej na fillim, identifikoni njerëz diaspor, ka njerëz vullnet mirë, që të pa mundur në bëjnë të mundur. Unë e kam ma shumë se gjysmën e familjes Kosovë, kuptohë sigurisht që jam, si kam pa që një vjetë të kusur, regull tash i ka marrë dy vakcina, më i marrë, po do të thotë një kemi punojmë edhe me zemër, jo vetëm për arsye gjepit, po të pozitës politike. Faleminderit, po du me përfundu e nisa drejtën ku ka me ty, po du me përfundu me ty, kur i ndigjon edhe Gencin edhe Avniun, a t'jep ma shumë shpresë që sportistat keme i pas vaksinum shpejt, po jo ve sportistat edhe prind e sportistave ndoshta. Unë deshta, mas pari me t'inkuraju për emisionin edhe me vazhdu, deri një moment kur na kem një rezultat. Unë pëtë personalisht komendu që njerës e shtetit, po edhe njerës duke i shfrydzu njerës të sukseshëm që i kem në përbot, edhe Avnija edhe Genci po japin shambull, jashtë zakonisht interesant se na qysh mui me zgjedh problemin me shëndetin publik që e ka kaplu botën, unë po mendoj që njerës e qeveris që janë profesionit ose që e kanë obligim të merën me këtë qashtje, duhet me shku prej Washingtonit në Berlin e prej Berlinit në Bruxelles, e në Rome, në Paris, e në Jerusalem, e në Stambol, gjdo ditë. Edhe me i kërku, mas pari, njerës edhe shtetët që i kemi mike për me na u gjetë në këtë situatë, e në anën tjetër, edhe njerës tjerë për me inkuraju njerës e vullnetit mirë, e shqiptarë të fuqishëm, që jom shumë i sigur që prej këti emisioni ka me dalë diçka. Jom shumë i sigur që e gjithë kjo ka me bo, vesh që na nuk guxojmë në faktë. Ti zgudzo mundalë deri në momentin kër t'i shojmë vakcinat në Prishtinë me këtë emision. Në qoftë nevoja, bëne gjdo natë, gjdo dytë natë, edhe thiri edhe subjekte që jënë transisë veçantë, edhe qeverisë aktuale që është të shku, edhe qeverisë që po vjenë me i thirë ekspertat edhe me punu jashtë zakonisht shumë, në qoftë që ajo oferta me AstraZeneca vazhdonë edhe ajë njeri është i thirëm, genë që do më dhonë është i profesionit edhe ajë tha që për 4 jo vinë 500.000. Mjetet edhe shuma që po e përmend, në qofë se vishë një apel edhe mësë me jepë qeveria Kosovës, unë jom i sigur që shqiptarët për 48 orë qatë shumë kanë me bo për me u përkujdes për popullin shqiptarë në Kosovës, sepse na të ke fundit nuk kem nevoja së për lëmosh, nuk janë ato shuma që na nuk munden me i grumbullu, ose vullnetarisht, ose në përmes shtetit, e potencove që është një bugjet i caktum, i ndam për vaksina, kështu që na gjdo minut që humbet prej këti emisioni, e besoj që kanë me eksyre dhe kanë me shiku gjitha ta njerës që jënë të autorizum për këtë qashtje që fillimisht normalisht e potencove vakcinimin e sportista, por unë e thash në fillim dhe gjithmonë për e thëmë spari mjek, ka shumë mjek që e kanë humbet betejen me Covidin, ka shumë njerës që e kanë humbet betejen të moshave të shtyra, pësa dhe të reja, me smundjet në rëshme. Une, dëshira ime dhe ekipi tim, po edhe gjithë njerëzve në Kosovë, është që me i po këta fillimisht me u vakcinu, edhe me fillu me u normalizu gjendja, sepse mundësit materiale jënë, e une po mendoj që resurset njerëzore i kemi shumë të fuqishme, ndoshta në 5 shtetet ma të fuqishme në botë, e kem diasporën ma të fuqishme, edhe njerëz që vesh në diasporë, po edhe në Kosovë, vesh du të një web signalin edhe mundësin me e cëpër para. Su që mësë ndalë me këtë emision, sepse me të vërtet ka qenë i duhuri
edhe s'ka kohë me pritë po. Mirë, faleminderit Toni, po na këtu s'mdojmë veç emision me bo, po shpresojmë jo veç show, po me bo presion, të të vazhdojmë me bo presion, me kry punën tonë, presion në pushtetin, për me i sjell vaksinat për shkak se s'ka nevoj e vërtet kërkush mu me vdek për shkak të mungesës vaksinës, për shkak mungesës fondeve. Ekzistojnë, Kosova i ka qëto pare, nuk është nëzër me prit vetëm kur vi ndimat humanitare për me i pas qëto vaksina. Sët, në Kosovë po vazhdoj njerëz me vdek, e s'ka nevoj me vdek për shkak Covidit, nëse koordinohen qysh duhen institucionet me njerëz që janë edhe jashtë institucioneve. Na kemi me vazhdu qëtë presjone, juve faleminderit Driton Kukës, treneri art, i medalistës sort, Gens Lami, distributor i AstraZeneca-s edhe Avni Dervishi, lobist edhe aktivist për shqiptar në Suedi dhe Evropë. Faleminderit që ishit pjesë e emisionit. Shikues të ndërum, ne kaq kishim për sonte. Folëm për mungesën e targave të automjeteve dhe për nevojën që prokuroria e shtetit më u marr me këtë temë. E po ashtu, ndaqëm reportazhin për mungesën e vaksinave kundër virusit COVID-19. Vazhdoni me na shkruan kallzo.com dhe vazhdoni për secilin problem që e keni në jetën tuaj personale ose në jetën publike. Me raportun kallzo.com, qoftë nëpërmjet aplikacionit, qoftë nëpërmjet numrit tonë të telefonit, qoftë nëpërmjet webfaqes së kallzo.com. Ne kaq kishim për sonte dhe deri në emisionin e radhës, mirëmbështje.